Cadal. Që e ku i ki kartelin? Kjo është e sigurt. Në plana fatgjat është shumë mirë për ju. E këta tjertë që s'kam pare me veti, kanë mundësi me blje me kartel. Kjo e din me shkamet, se nuk i nalet kur gjo shtes. Blje dhe ti, përveç tjera është ka edhe loj shpërbjus. Fito një fundjavë në Stamboll për 2 persona me 500 euro kartel shpenzuese dhe njërë nga 50 kartelat me vlerë 50 euro. Prandaj, blej me kartel, se... Ja shë hajrin.